Park, apo ka të patur? paktën në hargun kohor të 3 viteve të fundit, ky është operacioni më i madh i zhvilluar me këtë dinamik, pra dhe me këtë vërmitari, ku vërmitaria ishte e shtrirë në këto institucione arsimore, por edhe lokalet e NATO-s dhe ku përfshirja e të rinjve evidentohet sërisht. Unë pak më parë përmenda se drogat e forta kanë gjetur përdorim edhe tek të rinj. Vetëm pak javë më parë, Bruna, një 14 vjeçar u evidentua nga forcat e rendit, teksa bënte lëvizje të çuditshme në afërsi të bulevardit dëshmorët e kombit, dhe me thirrjen e tyre u ndalua dhe nga kontrolli ju gjet 14 doza me kokainë. Ishte vetëm 14 vjeç. Vetëm një mundësi që ai të qëndronte në ambientet e parapurkimit ishte në rast se do të kishte moshën e dur për të përballur me legjislacionin në fuqi. Dhe kjo metodë, pra mosha e ulët 9-18 vjeçë që parashikohet nga ligji, kohët e fundit përdoret së tepërmi edhe nga grupet të cilat të merren me shitjen dhe shpërndarjen e drogave në kryeqytet, por edhe më gjerë. Vetëm pak javë më parë, policia e Tiranës goditi një grup i cili merre me trafikimin e lëndëve narkotike të llojit të kokainë dhe heroin. Grupi drejtohej nga një zonjë e cila kishte krijuar njohjet me botën kriminale për shkak të disa lidhjeve farefisnore, të cilat i kishin mundësuar edhe kontaktet me personat që mund të furnizohej me lëndën narkotike të heroinës. Dhe mënyra se si ajo kishte ngritur këtë rrjet ishte përmes fëmijëve të saj. Fëmijët e saj nën moshën 18 vjeç ishin persona të cilët bënin dorëzimin e dozave. Dhe në rastet kur policia i kishte ato në vëzhgim, ishin të vetmet individ të cilët dinin në videopërgjimet apo në vëzhgimet të qikrynin agentët antidrogës në policinë e Tiranës. Dhe gjithë kjo mënyrë bëhej vetëm për të mosu evidentuar apo për të mos patur më pas edhe pasojat të cilat të parashikohen nga ligjin në rast se ti ke moshën e durë për të përballur me akuzat të cilat ngrihen nga ana e policisë. Po, ndërkaq, sot në Mosgaboj janë lënë në burg